Rapanicën që e ke tregu dy herë. Te Petelisa, që të rrëjun, ore Gert. Maj me dhënë si ti. Për mbështetjen që i dhe Selinës Mallkim. Për shumë herë. Qa s'ki qef me ta bo, kur tjetrit mos ja bo. S'ja kam, s'ja kam mallku kur. Aj, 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 Kur ja kam mallku unë? Ti, po ti nuk i lonë gjo pa fol. Goja jote fëlliq s'ka lonë gjo pa nxjerr prej gojës tonë, more. I shembull ma jep. A tu të pa shqiptar, menoje i shpifje. Jo të pa shqiptar, mu shpifje une. Po, menoje pra një shembull ma jep. Une flas, çka ka Ma jep pra i shembull mallkimit. Kur ti ja uron të gjitha të zezat, një çike. Kujt mor? Kësaj. Kur mor? Ti ja ke uru të gjitha të zezat, një çike. Kur mor? A e tha e ke babën burg, më çfarë do të thonë tjetër? Ti e kon atje, ke bo ato, ato, ato. Cil mor? Pe din ti për punën e Dubai çka ke. Ku ka qenë ajo? Çka kam ba? Ti ke fol për punën e Dubai. Por zotni i kam thënë je 1 2 3 4, jo se ke qenë atje tjetër. Ah, je 1 2 3 4. Dhe kam marrë përgjegjësi dhe kam ba, kam kërku falje. Edhe çka ke po prap. Ti mu, edhe çka ke po prap. Mu. Po këtë ke mbetje ushqimore të bore. Çka ke bo prap? Ma thuj, ma thuj. Çka ke ke thënë kam kërku falje. Ma thuj ti çka po bën. Ma thuj më më. Jam i cop, ma ke thënë dy herë. Ma ke thënë dy herë më vlla. Ku më të thonë ty? Ti në dhomë mër. Ço të thonë? Je cop mëjt më ke thënë. Thuj fal. Ma thuj mër. Jo më thuj pas. Jo më po ti cop mund të je unë thom apet. Bravo. Këtë i kam thënë unë. Po ti që unë më shet në pikë punëve. Këtë i kam thënë unë. A? Kaq. Më kujdes mikrofonin. A më në që tu në pikë në punëve. Di tjetër që i kam mallku. Tu në është, ku në tjetër më që i kam mallku tjetër. Selin ke ka gabim, po edhe ti ke ka gabim dhe Gerti ke ka gabim. Bukur. Tjetër, ku kam mallku, ku kam ba gja tjetër. Atë më që tha më dje, pa dje më vlla që tha. Kam tregu i fakt që më ka thënë tezja veç që e ka babën burg. Ku është sharja këtu ose mallkimi? A ka se ka tash? E ka. O zotni, ky është informacioni jem. A ka se ka? O zotni, ky është informacioni jem. Brenda po pra, me përdor po, informacione nga jashtë. Po, e ka, po, e ka. A ka drejt? Po, ju s'dini, unë i di. Tjetër, gëzim, tjetër. Tjetër gëzim. Ah, do të thonë pra fakte. Kam ktheje shumë kështu me këto gëzima. Po jo pra se the, çka si ke dhënë pa i thonë, dhe s'keni argumente para shqiptarëve. Ore Gert, që si si është s'kena argumente para shqiptarëve, kur ti ke dhënë kësaj ti e ke shit trupin tënd, ti ke dhënë kësaj ti. Ka shit veten për një lojë krevat me mirin. Trupin ku? Ah, po rran më Rogert. Si po rran më? Po rran më Rogert. Si po rran më vlla? Po dalin videot më vlla që e kam thënë. Edhe kjo pje po to gimbau. Kush e ka shti ato këtu më? Tjetër. Tregona kush e ka shti. Ja, sa them dot. Kur s'm pyeti mu Ledioni, sa them ty. Ti je, a di ku je ti? Ti je noshta, noshta, noshta. S'jam i sigurt. Noshta edhe mas Gretës. Ja them Gretës para se me ta thënë ty. Pra duhet me prit rrallën derisa të vish. Tjetër, që, që e paska mallkuar pa e ke paska e marr vesh unë e ki Ja pra i tregove shqiptarëve, Gerti Gerti s'ka ofendu s'ka sha. Selin. Ti ti çka ke bo ti? Përveç asaj që përmende ti tani, që kam kërku falje edhe vazhdo. Ti ke ofendu këtë familjen e saj. Kam bërë një pyetje orientimit seksual. Ti ke vetë ato me sa burra ke bo në të njëjtën kohë marrëdhënie seksuale ke fol ti. Një pyetje perëndimore, pyetja që ndodh në Big Brother ndryshme. Ku jeton ti? He? Ku jeton ti? Për momentin jeton perëndim, a jeton Shqipëri? Shqipëri. A je Shqipëri? Dhe Ani pse për momentin po jam edhe banor në nuk je qaj që i shtron pyetje të cilat i takojnë po vendit ku jeton ti? Po pyetje, jo zotni. A po, a? Po. Sidomos një qësi një qësi objekti televiziv, apo? Një qësi emisioni po, televiziv, po. ku është 123 vjeçare edhe ti e akuzon një çik që i thu unë e di, e ke përmend numër dhome, ke përmend emër të njerëzve që nuk ekzistojnë, kjo është akuzë, nuk është pyetje. Kush është emri E din ti çfarë emri ke thënë. Kush? E din ti. Kush është pra? E jo ti e din. Kush është? Ti e din. Ua, ky është. Ti e din. Kush është pra? Ke përmend. Kush është? Ti e din emrin që ke përmend. Pra? Ti e din emrin që ke përmend mesazhin, ti e din. Kush është pra? Unë se foli, ti e din. Po ti s'di gja ma kimbo. S'më qet mu bllaf kur dush ti o shok. Po pra ku janë shamet e të mallkumet? Po ti, që i kam përmend familjen, familjen, mallkimet, ku ja kam përmend? Ti ke pas mungesë të babës tënd në atë aspektin që ke thonë ti. Do të thonë, ti do të thonë je punë të ulë. Prindror. Po. Po është normale kur e ke babën në burg, si? Qysh më bo, ti ti ku ke budall. Po është normale valla të mungon prindi. Ti ku ke budall, mor qysh njëri babën në burg, njëri ka babën liri, pse do të pa lidhje. Po valla, të thash informacionin që kam unë. Që se unë jam gabim, ma unë përgjegjësi, qa problemi ke ti? E, jo, që kjo është e jam, po ku e kam shajt, pra, ku e kam shajt? Kam lënë një fakt. Qa fakt? Që mund t'jetë i vërtet, dhe 99%. Ej, 99% mund t'jetë i vërtet, se më ka thënë tezja vetë. Fakt është i vërtet, jo pra, fakt që jo pra tezja vetë, pra më ka thënë. Ose fakt ose rrenë. Ose e kam deklaru, o vlla. Apo kupton që? E kam deklaru, o Kimbo. Ose është rrenë. Po pra, që është baba i vetë në burg, se më ka thënë tezja vetë, tjetër gja. Tashti, apo thu Tjetër gja, Gimbo! Apo thu fakt nashta jo? Tjetër gja, o Gimbo! Apo thu fakt nashta jo? Kur po, du po, një pra, kur të ti, o tira? Por, Gimbo, 99% informacionit po? nuk është kurrë. I 100%. Ja, që është 100%. Po ja pra kjo është 100% shumë. O Gimbo. Që ato kur e din, që është e vërtet, thu është e vërtet. O Gimbo. Edhe unë rri mas fjalëve mia. Gimbo. E jo më thonë është e vërtet nashta. O Gimbo, ti je producent Kosovë. Sa e po. vërtet është? Sa e vërtet? Që jam producent unë? 100%. He? 100%. Po ti a prodhon në shtete tjera? Jo. Si jo? S'ke prodhu kurrë nëpër Shqipëri nëpër gjana? Ja. Atëherë, në qoftë se e njifni, tregoni. Pra ti thu 100%, po. unë them se mund të jetë 99%, se nuk i dihet ku do prodhosh në këngë të ardhmen. Pa.